Gjatë një takimi të zhvilluar me banorët e Devollit, kryeministri Edi Rama kërkoi votën për Partinë Socialiste për të rritur ekonominë dhe për të ulur papunësinë. Rama nuk nguroi as ironizonte programin ekonomik të Partisë Demokratike, për të cilin tha se është i parealizueshëm. Vota shkon për të marrë në punë për Shqipërinë njerëzit e duhur që të rrisim ekonominë mbi 5% dhe të ulim papunësinë. Në një shifër vetme, edhe ai ashtu quajturi program nuk ka brenda as gjerman, as amerikan, po ka brenda të njëjtin shejtan, që është shejtani i politikës vjetër, gënje sa të mundesh për të marrë vota. Kryesocialisti ju kërkoi banorve që më 25 qershor të mos sillen si tifoz, por të votojnë Partinë Socialiste, fal vendosmërisë të së cilës po bëhet shtet. Më tej Rama zhvilloi takime edhe me banorët e Maliqit dhe Korçës, teksa mbajti edhe një fjalë përshëndetse në ceremoninë e inaugurimit të teatrit Andon Zako Çajupi.